leve, leve, bambe, drumul națiunea și lucrurile domnului, și cum se pega mea ce gândă de-l pui, că-l pui hicio. Dar ești ca și gândate tine, Allah, de fiecare și musulmani și cam vărduă, și dăm fără de iubire în proporția libe. Mă buș, Allah e pe ce zon. De aia me lasă, ne-a cheme vege, și copii s-a durti. Ei ce zuri, ne să chiar, ești în fără în gen, că nu cuie sabă. Dar în regulă, cum s-o ni, ele fără în gen, pe ce gândi, Allah, și tot e tot. E când mi se ne bori, e prim, ce și zuri, dar e fără zot, în gen, să nu. N-a zot, me vie, A fjala Allah e Gjeleshonu, shka bëhet pelat e kur dhe u ma ufin. Nuk bon babës edhe nonës të thush uf, asesi nuk bon hiq. E ku jemi na djema, si jemi qiptar jemi, jistar të islomit jemi, ta respektojmë babën edhe nonën dhe në pikën e fundit. Pra, namazi është i varun, Ramazoni është i varun, të respekti i prindit. Nasia e Zotit është e varur te respekti i prindit. Që e duash nonën edhe babën, Zotit e don. Ta dim ato ne. Zoti na bën ka mund edhe Ramazan edhe gjithashtu. Që se don babën edhe nonën. Që s'kemi raportet mira me babën dhe me nonën, pra Allah të rëshon u arshkar dhe më të ndire. Presin të rimi që ka të jetë bjore sa Allah të rëshon. Që në veja të jetë trepej që atjesën, borë e banjit. Gjenetja është në këmbët e nonave t'juja. Nuk kemi rrugdarje tjetër, e si thash ma parë, kjo fjallë është, pra, si me thonë, bo internacionalet të shanë nonën, nonën dje tjetërit. Ishtë në ato njëre për gjithmonë, se jemi në snadon, edhe si shqiptarë se kanë pashë partë e tona ditë, po edhe si fetarë një slomë që jemi svonë, në refuzonë gjitha këto, dhe me kësit shalë, me kësit sende, nuk bohë, dhe mos e ti ke shalë pra prindin tonë në atë moment.
A ka pa ndonim kat, diçka, kur gjo s'ka pas hiq? I pasër, sikur se një fletë e fletore e pasër që është. Edhe fillosh ti me shkru në ato, qka qeshish ti? Ashtu Allah e Gjereshonu gjithë neve në kafarë në falen sot. E tashtë du tjena, varët që du të bëjë shenime në fletore në tonë dhe ti du tjena. Pra to, përmisimi do t'jetë nivele sipër, gjithmonë, po sidomos sot e kësa e ditë e vlazën, rigja pe Allahet, pe pegamet, gjitha këto pe shoshnis tonë, mesit tonë, që ta dom njëni tjetin, të ndimbom njëni tjetin, mos të nxerim kukqami njëni tjetin, mos përlami, mos shami, mos vritmi, se mkatër, mkati madhësh mi bo të gjitha këto. Allah inshallah në largon pe gjitha këtune, bele Allah këveqionë. Pejgamberi alayhissalatu wassalam pra idha kana yawmul fitri yabdhu Allahu al-malaikata fa yabituna al-ardi fi kulli al-bilad. Ditën e Bajramit, pra këtë fitër Bajramin, Allah xhënë shoj i çon me laçët në çdo qytet e katon gjitha këto. Edhe çka thon me laçët, o Ummeti Muhammedit, dilni te Zoti juaj i ndershëm. Dhe mos e dini shkonin ato vendet ku falet namazi, dhe mos i marrin farsa bani namazi. Ti falenderojmë Zotin Gjeleshon hu, po të gjitha ata shehida që kanë ra, dëshmor që kanë ra, i lutmi Allah Gjeleshon që ti pranon Zoti në atë grupën e shehidave. I lutmi Allah që Allah ti pranon në atë grupën e shehidave. E shehidet e kanë vendin ma të lartë nesër. Kemi që ka të reguë edhe gazetet maherët, kush i ka përcena. E ka njës djanë e vetë me luftuën në Bosnë. Edhe ka luftuën këtë i gjallë. Nëna vetë i ka thonë, unë të kom qua të me luftuën me vdekëtët. Pse? A që gradat nartë që ka shahidi. Nëna për dhëtë djanë. Unë të kom qua të në mëtë Allah që në shohë të me vdekësi shahit atina. Pse për shahidin ka të pijë edhe pringë edhe shdo kusht tjetër ka. Dë mëse ku me gjithë ato nëna që shtu. Të mos e gjithë ato nona, ata babë që i kanë shkuar shemë dhe vlatë të tyne, dashamirë të tyne, patë nikosisht e totion, duhet të jemi të knaquna që i ka pasa si trima, Allah ju ka dhona si forca, edhe kanë vdekë për adheun e vetë, për kombin e vetë, për fejn e vetë. Ata e në vendin magnar, ku do të bëhet rinjallë, dhe vlazën, gjithë do të kalem atina, ishë pa shqipe. Ata do të thonë, me gjallë me dhe njerë, e të shkojnë luftojnë ma shumë se sa që i kom luftuhe. Ma shumë se sa që i kom luftuar ne me të Allah e Gjeleshon në mundi. Për adheun e vetë, për kombin e vetë, për fejn e vetë. Pse ata kanë vendi madhëna, nësë mujmë edhe 50 vakte mi parë, edhe 50.000 heshë konë qabe, vendin e tyne nësë mujmë me nëzorë. E lutë me Allah e Gjeleshon në mundi, inshallah Zoti i ka pranua në atë grupën e atyne shahideve, e inshallah Zoti këtë lutë që i kemë bërë që i bëjmë, inshallah Zoti në bërë kabul. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم الذي ما أقبالنا وعاصنا فعلنا وخلصنا من إليه فقد الدنيا وأصلنا من البلاء والبلاء الطاعون من شرور عذاب الشياطين والنشر مرض بسوء اللهم يسرنا الانتظام في جميع الأمور الدينية والدنيوية واصل مرادنا بالخير يا محمد الحول والأبال حبيب حالنا إلى أصل الحال اللهم سلمنا وسلم ديننا ولا تسلم وقتنا زيماننا ولا تسلط علينا من لا يهابك ولا يرحمنا وارزقنا خير الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير اللهم لك الحمد ولك الملك كله وبيدك الخير كله وإليك يرجو الأمر كله على نيته وسره لك الحمد إنك على كل شيء قدير فاغفر لنا ما مضى من ذنوبنا واصلنا فيما بقي من عمرنا وارزقنا مالا زاكية ترضى بها عنا وتب علينا نسألك من الخير كله ونعوذ بك من الشر كله اللهم إنك عفو غفور عليم كريم رحيم تهب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Hoca Bey çok çok teşekkür sizlerden bilgimi sektör. Evet, bu nakçı bir. Hem bakarsanız bizi
Edhe keni treguar një autoritet shumë të madh. Duhet misionës gjendënës dhe biçok, bëbyk autoritet bize ver misionës, e gjendë misionës. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر Allahu Ekber. Për invalidët e luftës, kura, mundësisht. Zotë ju shtatë për eqetin, zotë ju dhe është edhe juve, dhe aty në isha Allah, zotë i selam e dhije. Çok iyi var abi. Bayram mübarek. Hayırlı. Bayram mübarek. Bayram mübarek olsun. Dayı nasılsın? İyisin. Allah iyilik olsun. Bayram mübarek. Bayram mübarek. Bayram mübarek. Bayram mübarek. Ah. İnşallah konuyla pırpiyatı uyuyamak ver. İnşallah, inşallah. Bayram mübarek. Bayram bayram olsun dayı. Bayram var olsun dayı. Kolonya vereyim. Thank you.